Përshëndetje nxënës. Me ju sot jam unë mësuesja Valdrina Adema Jajvasi. Dhe ne sot në Lëndën Shoqëria dhe Mjedisi për klasën e parë do të punojmë njësinë mësimore kujdesi ndaj mjedisit. Pra, njësinë që do të punojmë sot e gjeni tek libri bazë Shoqëria dhe Mjedisi faqe 41 apo 41. Besoj që tashmë keni hapur librin në faqen 41 apo 41. Siç po e vreni, aty kemi një figurë, një fotografi dhe po ashtu një thënie. Duart tona ndryshojnë botën. Si mendoni ju? A janë duart tona aq të fuqishme sa të bëjnë ndryshime për botën? Sigurisht që po. Nga veprimet e përditshme që ne mund të bëjmë, ato mund të sjellin ndryshime për botën. Mund të sjellin ndryshime pozitive apo negative. Pra, veprimet e mira që bëjmë ne ndryshojnë botën për të mirë. Në rastin që veprimet tona janë të gabuara, ne mund të sjellim dëm tokës apo planetit tonë. Shikojmë figurën e parë. Djali po pastron dhomën e tij. Pra, duke filluar nga vetë kujdesi ynë i vazhdueshëm për gjërat që kemi, ne bëjmë një ndryshim. Gjithashtu, duke i vendosur mbeturinat në koshin e gjërave që ripërdoren, riciklohen për të bërë gjërat që mund të përdoren përsëri, pra ne në këtë rast ndihmojmë botën për të bërë një vend më i mirë. Ne gjithashtu, duke pastruar ambientet që janë të ndotura, për shembull në këtë rast në një pjesë e lumit që ka shumë mbeturina, në këtë rast ne kemi ndihmuar për ta bërë një botë më të mirë, një tokë më të pastër. Dhe veprimi tjetër që mund të bëjmë për planetin ton është edhe mbjellja e sa më shumë fidaneve dhe hapësirave të gjelbruara, pra luleve e shumë çka tjetër. Kthehemi prapë tek teksti. Në faqen 41. Besoj që e dalloni që është një fotografi. Ndoshta nuk duket bukur, por ju në tekstin e juaj do ta vreni me kujdes. Pse është kjo shenja X këtu? Pse mendoni që është vendosur? Çfarë po bën djali? Djali po shkruan në ulse. A mendoni që është veprim i drejtë ky? Jo. Ky veprim është i gabuar, sepse dëmtimi i pronës së përbashkët është një veprim i gabuar. Andaj ne duhet të kujdesemi çdo ditë që hapësirat dhe gjërat që i kemi të përbashkëta t'i ruajmë sikur të ishin ato vetëm tonat. Pra duhet të konsiderojmë se çdo gjë që është e përbashkët është edhe e jona. Andaj duhet ta ruajmë me kujdes. Gjithashtu në tekst, keni edhe një fotografi të ngjashme. Çfarë po vëreni? Ku i keni parë këto? Ndoshta i keni parë në korridoret e shkollës, apo në hapësirat të tjera. Pra, këtu kemi disa shporta të cilat ndihmojnë për selektimin apo ndarjen e mbeturinave si pas përbërjes. Pra në shportën e parë, kemi të gjitha mbetjet nga plastika duhet t'i hudhim këtu. Mbetjet nga letra këtu. Mbetjet nga qelqi këtu. Dhe mbetjet nga metali këtu. Pra, duke i selektuar mbeturinat, ne mund t'i dërgojmë ato në deponit për kace, të cilat pastaj mund t'i shëndrojnë në gjërat të cilat mund t'i ripërdorim për sëri. Një ditë, fëmijët vendosën të shkojnë në park. Dhe kur ata arritën në park, ja si e pan parkun që ishte shëndruar në një vend ku kishte shumë mbeturina. A mund të zhvillojnë fëmijët aktivitetin e tyre në këtë ambient? Besoj që edhe ju jeni të mendimit se është i pamundur
zhvillimi i ndonjë aktiviteti. Dhe çfarë bën ata? Fillimisht filluan ta pastrojnë, e pastruan mirë e mirë, i selektuan mbeturinat në koshet përkatëse dhe më pastaj ambienti kishte marrë një pamje krejtësisht tjetër. Tashmë ata ishin të gatshëm të zhvillonin aktivitetet e tyre të lira. Pra, si mendoni veprimi i fëmijëve ishte i drejtë? Po, po, sigurisht, sepse duke mbajt ambientin pastër, ne jemi edhe më të sigurt për shëndetin tonë. Në tekst, kemi po ashtu disa fjali të cilat do të përpiqemi t'i lexojmë dhe pastaj t'i analizojmë. Le t'i lexojmë ato. Mjedisin e ruajmë duke u kujdesur për bimët, kafshët dhe vendet në të cilat ato jetojnë, në pyje, lumenjë, në dete e tjera. Pra, rëndësi të madhe ka që ne të kujdesemi për të gjitha bimët, për të gjitha qenjet e gjalla të cilat jetojnë në planetin tonë. Mbeturinat i hedhim në vendin e caktuar. Kujdesemi të mos e shkelim barin dhe lulet. Kur shkojmë në piknik, duhet të pastrojmë vendin nga mbeturinat para se të largohemi. Pra, çdo herë, kur ne kemi dalë për të shëtitur apo për të drekuar në hapsirat e gjelbruara, ne duhet të kujdesemi që në fund të pastrojmë të lëmë ambientin sa më pastër që është e mundur. Tani kërkohet një detyrë që ju duhet ta plotësoni në librin fletore pune, shoqëria dhe mjedisi fletore pune në faqen 36. Ja pra, është kjo faqa që kërkohet ju ta plotësoni. Sigurisht që janë dhënë kërkesa të ndryshme, të cilat ju duhet t'i plotësoni varësisht sipas kërkesës. Dhe ne sot përfituam mësimin. Andaj, mirupafshim.